Ne e dim që perceptimi i publikut në sistemin gjyqësor dhe sistemin prokural në Kosovë, mund të themi është ndoshta në nivelet më të ulta me vite të tëra. Kosova ka pasur dhe ka nevojë për lider politik që në kuadër të kompetencave, përgjegjësive të tyre, veprimeve të tyre e përçojnë mesazhin se sistemi i drejtësisë kërkon përkraje dhe kërkon të respektohet pavarësia e tij. Me këtu sjellje kryeministri besoj që do të thotë është duke i ulur këto vlera, është duke i ulur këto standarde. Tash fatkeqësisht e kemi një sistem prokurorial, e kemi një sistem gjyqësor që vetëm në mënyrë për ta mbrojtur pavarësinë e tyre nga aktorë të jashtëm përfshirë, do të thotë nga qeveria, po e bëjnë përmes komunikatave, deklaratave publike. Në anën tjetër ne presim dhe pritet legjitime janë që prokurori, gjykatat, prokurorit do të thotë të trajtojnë secilin individ, këtu edhe pozitat e larta, në mënyrë të drejtë, në mënyrë të barabartë, para ligjit, sikur se të gjithë qytetarët e tjerë. Kështu që nëse sistemi prokurorial, sistemi gjyqësor do të zbatonin ligjin, kushtetutën në mënyrë të drejtë, unë dyshoj që do të vinim në situata të tilla ku edhe kryeministri në një farë mënyre luan ose bën hajgare me sistemin e drejtësisë. Sidoqoftë, secili qytetar i Republikës Kosovës nga kryeministri nga pozitat e larta të duhet të merrte vetëm shembujt e mirë, shembujt të cilat e promovojnë demokracinë, promovojnë studimin e ligjit, e asesi shembujt të cilët në farë mënyre e shkelin kushtetutën, e shkelin ligjin apo ndërtojnë precedent të këqij, të cilët e minojnë mund të themi edhe vetë shtetësinë e Kosovës apo asaj atë çka kemi arritur me vite të tëra. Tash do thotë varet se si do të veprojnë prokurorët, gjykatësi. Tash në rastin konkret do thotë gjyqtari i rastit do të duhej të dërgonte edhe një shkresë tjetër, e në këtë shkresë do të thotë të duhej të urdhëronte policinë, që në këtë rast dëshmitarin Albin Kurti ta dërgojë para prokurorit për të dhënë dëshminë në një datë caktuar, në një kohë të caktuar. Po për këtë kërkohet vullnet, guxim profesional nga ana e gjyqtarit, nga ana e prokurorit, ta zbatojnë do të thotë këtë obligim që e përcakton kodi. Nëse pas kësaj nuk respektohet, atëherë gjyqtari mund të shqiptojë gjobë për çdo herë që kryeministri Kurti refuzon të shkojë do të thotë me 250 euro e deri në masën prej 30 ditë burgim nëse njëri do të thotë shkon para prokurorit dhe nuk e jap dëshminë e tij. Po për këtë e përsëris duhet të ketë vullnet, guxim profesional si nga prokurori si nga gjyqtari që ta zbatojnë ligjin, të zbatojnë obligimet që dalin nga ligji. Duhet të cekur që në parim secili qytetar, pavarësisht pozitës së tij, i përgjigjet kërkesave legjitime të lehtëshme të prokurorit të gjyqtarit. Dhe intervistimi duhet të bëhet do të thotë në zyrat e prokurisë në këtë rast. Vetëm në raste të jashtëzakonshme, do të thotë si përjashtim, mundësohet që të merren dëshmitë jashtë zyrave të prokurorisë dhe atë nëse dëshmitari i pandehuri do të thotë është i smur, është në spital apo është i palevizshëm apo në një mënyrë e bën të pamundur apo e vështirëson jashtëzakonisht shumë mundësinë që ai njëjti të shkojë në prokurori. Në këto raste përjashtimisht do të thotë kemi parë edhe raste kur edhe gjyqtari do të thotë nëse kemi një person i cili është në spital ose është do të thotë në vendet e tjera që nuk mund të lëvizë ose rrethonat e bëjnë ku shkon do të thotë ta marrë intervistën në atë vend. Përndryshe do të thotë parimi është që intervista bëhet në zyrën e prokurisë, po asesi do të thotë jashtë saj.